Goja ju vjen erë të keqe, ja çfarë duhet të bëni. Lani gjuhën, në fakt, nëse ngacmoni gjuhën me furçë dhe pas dhëmbësh, ju jep një ndjesi për të vjellë. Megjithatë, ju duhet të lani edhe gjuhën kur lani dhëmbët, pasi në këtë mënyrë nuk do të mbani erë të keqe. Shmangni ushqime të yndyrshme. Është shumë e rëndësishme të konsumohen ushqime pa yndyr dhe kalori të tepërta. Mos i shmangni vaktet dhe veçanërisht mëngjesin. Shmangni njëkohësisht sheqerin. Sipas ekspertëve, sheqeri është armiku kryesor i dhëmbëve. Jo vetëm që i dëmton, por shkakton edhe erë të keqe gjithashtu. Konsumoni kos. Një studim japonez tregon se nëse hani kos ndihmon në nivelin e hidrogjenit dhe e pastron gojën nga bakteret, gjithashtu i jep një freski gojës duke larguar erën e keqe të saj.